Një numër i lartë aksidentesh rrugore është regjistruar gjatë muajit shtator, përkatësisht 626 raste, 10 ngjarje më shumë krahasuar me një vit më parë. Sipas raporteve të Qendrës Kombëtare të Urgjencës Mjekësore, në këto aksidente 23 qytetarë kanë ndëruar jetë. 275 ngjarje ishin me dëmtime të rënda, por jo në rrezik për jetën, ndërsa 164 raste ishin me rrezik shmërie të lartë për jetën. Mjekët në urgjencë që janë pritësit e parë të personave të dëmtuar në rrugë, thonë se nga muaj në muaj vjet re një rritje numrit aksidenteve dhe se shifrat e regjistruara janë treguesi një situate të rëndë. 236 aksidente kanë ndodhur vetëm në Tiranë gjatë shtatorit, që mban dhe vendin e parë në renditje, e më pas ndiqet nga Vlora me 78 aksidente dhe Durrësi me 51. Qendra Kombëtare e Urgjencave Mjekësore bën thirrje për ndërgjegjësim dhe respektim të rregullave të qarkullimit rrugor.